shta ju dhurat që të doni të merrnit për festat e fund vitit. Urdhëro, po. Sa dhurat e keni ku bagazhin? Do i grup. Një grup? Po. Kena ngel single. Një të dashur. Po, të dashur akoma. Dua ca libra. Sa më pëlqen të lexoj. Ai thotë muzaj. Ça? U thotë muzaj gjallë atje. Po, ka edhe libra. Po, po. Ah, unë asgjë. Nuk e di. Jo, asgjë s'kam. Të gjitha. Po, po, më kam mua. Nuk kam një dëshirë. Kjo është dëshirë ti përfshirë të lumtur. Kjo është një motto shumë e rëndësishme. Ti je buzëqesh. Nën Tereza tha një fjalë shumë të rëndësishme, edhe që është një motto edhe një jetën time, si Miki që mjafton një buzëqeshje për të bërë të lumtur. Thjesht buzëqesh. Kaq. Faleminderit. Dhe dhuroja disa, le të themi disa makina, se i ka shumë qef. Se di. Se ti. A mund të uroj diçka? Gëzuar festat të gjithve në Tiranë. Një kukull. Unë kam qef një lodë të kem pranë një kukull. Se di se kam parfum. Parfum? Po. Keni preferuar? Jo, se kam e duar, fa. Ti qëfar dhuratë të bësh? Ha? Qëfar dhuratë të bësh? Dhuratë... Nuk e di, se kam e duar. Unë kam qef të marr një lodë për i vllaxhishit. Këtë kohë pandemie që jena, kena shëndetit pikspaj, për pastaj për dhuratat bënojmë një herë, kalem këtë, pastaj shohim për gjërat e tjera. Nuk është se kam një dhuratë preferit, vetë kena shëndetit. Mirë. Papa, gjyshi dhurata. Një që e me fjallë, po që e ka kështu një katërorë. Dhuratu. Fustan. Fustan që ngjyra? Rozë. Rozë. Mirë, gëzuar festa, të që la e merë. Me i telefon me i gjë. Për shumë të telefonja? Telefon si iPhone, teta, të plus. Nuk e di. Në them, lumturin e familjes, kërësore, pasaj tjera të vinë vetë. Po në një materiale? Gjo materiale s'na mungon në gjo. Po ti që kënë mentuar të bësh? Për momentin asë i gjo. Nuk është në thjesht kam qef ti e mirë më shëndet, mësën shkollë, nuk është e kam dhe i dëshirë. Ma dhurata më? Nuk është e dhe dhurata, nësë më përqem e dhurata të këshu. Përqem e një liber që më të lizër. Një makinë me telefonan. Lamborghini. Ma më përqej shumë dhurata të e këshmindje dhe ma... dhe mi kam kërkua një dhurat. Dhe i kam thëna ma... i thash që të marrë një nusë e pash edhe një tjetër një parpi. Biciklet. Bo. Më përqej një loj edhe do të blej disa gjera të. Si ka imë në Roblox. Isha la e merë. Isha la të merë. Lego. Lego? Me hiru. Hiru? Ara me hiru. Një vërat? Ma. Një vërat të madhe? Si ka imë në vërata? Si dhe vërat madhe e ka herme në ija. Kukla. Kukla edhe një Barbie.